Selamun aleyküm. Aleyküm selam, rahmetullah aleyküm. Siye, ayı mı? Siye, elhamdülillah. Saviye siye. Ştabı getire. Maşallah, siye emin. Bu kuruye. Maşallah, bu siye kesişke emin. Tamam. Maşallah, maşallah. Sişkoya hacı gıdrit. Elhamdülillah, bırak olayı. Mekke işedin hacı. Ödü çoğunat. Ne cilin? Meryani'nin fatavası. Maşallah. Adbon içi güzme de bu ya. Elhamdülillah. Ya. Maşallah. Tani ne kadar koyu çiğ? Tani Allah o elhamdülillah. Çar diye bir kurpe iş yaptın. Şom diye. Bırak olayım. Bu kura. Şom bu kura. Bu kura yerdek tu bir cami ya Peygamber aleyhisselam. Evet de şom mami herzat. Bu knazya. Rıspirti zemrani. Bu knazya. Bu knazya. Bu ay bu fiyatı bur. Më mërti! Më të vajtë rrisë ma nane! Dhe më thonë u knashet edhe në Medina. Elhamdulillah. Ti me qërë merësh? Ja, vetëm më shpi. A, tregot drejt. Tregot drejt. Me lullë shtrydhe. Me lullë shtrydhe. Po, elhamdulillah, një vajtë nosë me qonëve. E një ma për dhe ke pazarin e qi? Edhe ke pazarin. Papa, edhe ke pazarin. Mashallah. Në falë, amet, amet. Me namazin si e? Elhamdulillah, falë ndërim sotë e shumë. Mirë, ha? Mirë. Mashallah. Do sotë e shumë. Mashallah. Po që më tha mu që ke poj i kshuti i premtim kërë erdhe në aeroport? Pa. Ha, cilja është premtimi? Përëntimi është që unë për jetë Allahot kam bu shamin edhe nuk do t'a heqë ma. Shqiptu. Pa. Si? E kam bu shamin edhe zdo t'a heqë ma. Masha Allah. Pa, edhi që ka i problem? Pa. Edhi? Edhi. Cili është problemi? Problemi mo me vu edhe mos me heqë ma? Ja, ka i problem. Problemi është se ti me shamin po është më e bukur. Po i shete 30 të shka bjo, që po njësë po përqitë. Ti me shami po është më bukur. Elhamdulillah. Falenderojm Zotin shumë. Mashallah. Allahu turit, Allahu mëroft, Allahu shpërbleft. Tani po ikim në Shqipëri, ka marr mollë apo jo? Drejt. Po tonar keq me ik. Po tonar keq. Po. O klasëm këto? Elhamdulillah. Domthon ka shkuar çdo gjë mirë. Shumë mirë, me rregull. Për mrekulli ka shto. Ke marr ndonjë gjë për niprit, për mbesa? Ka marr. Me ishë nuk e qikë. Pa nose, pa ka bërë djali këta mu. Do të përshë zotë Ahmetin. Ika nose jo. Pa një, a që i këshillot i nusët e reja? Nusët i këshillë, me nimin e Allahot, të mullohen. Të falin namazin? Të falin namazin regullisht. Elhamdulillah, falin. Ja nusët të tuja, nusët përgjësi. Nusët. Përgjësi. Përgjësi. Falin namaz. Falin namaz. Mashallah. Edhe të mullohen aje që është mullu. Edhe të mullohen, a? Edhe të mullohen. O pëse që e ka mirë kërë mulloke? Po është prej Allahot, është urdhni Zotit. Për deri sa është urdhni Zotit, po ti përshemë je plak, pëse duhet mullohesh ti? Ti je plak përshemë, pëse duhet mullohesh? Kush ka për të pa ty përshemë? Pa mirë, të zhej, për që ka dhe Allahot urdhin, do të mullona. Bravo. S'ka lidhje. Ja. Nuk ka lidhje. Mashallah. Allah e pas pranu haqin. Amin. Na bëna i dua këtu tani. Allah o trujt. Amin. Gjithë dhe pas. Allah o trujt me gjithë fmi, me gjithë familje, me gjithë nosë, me gjithë gjithë njerëzit. Amin. Edhe për tjerë, edhe për këto tjerë që kemi. Papa, Allah i rujt. Allah i rujt gjithë. Allah të merost, Allah shumë blest. Thuj, Zotu a prufë të marë, thuj. Amin. Allah, Zotin na e prufë të marë për shtë gjë. Amin. Allah të shumë blest. Amin. Zotin të rujt, Allah në e pranoft. Amin. Gjithë për shalot, të rujt Zotin e bje. Amin. Allah të shumë blest. Me gjithë familje, me gjithë fi. Amin. Të rujt Zotin. Allah të shumë blest. Allah të rujt, Allah të rujt, mashallah. Allah të rujt, Zotin e nana bje.